Kryetari i Bashkisë së Matit, Agron Malaj, dha dorëheqjen nga detyra sepse kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama e ka futur në listën për deputet të qarkut Dibër, duke e promovuar si potencial dhe gjak i ri për PS-n dhe parlamentin. Në fakt, Agron Malaj ka qenë gjaku i ri i PD-s nga viti 2000 deri në vitin 2013, kur ishte në Gardën e Republikës si komandant toge në ruajtjen e personaliteteve të larta të shtetit, ku siç thon kolegët e tij shërbente edhe për ruajtjen e familjarëve të Sali Berishës dhe bizneseve të tyre. Më 21 janar 2021, sipas dosjes hetimore, Agron Malaj ishte komandanti një prej grupeve të zjarrit që qelluan mbi protestuesit duke vrarë 4 prej tyre e plagosën shumë të tjerë, shërbim për cilin ish kryeministri Sali Berisha e shpërbleu me 4 paga mujore dhe e rriti në grade detyrë. Në muajin janar 2014, Agron Malaj u bë gjaku i ri i PS-s si shpërblim nga Babloku për informacionet që i dha lidhur me krimin shtetëror të 21 janarit, duke emëruar kryetar të PS-s së Matit dhe drejtor të OSHA-s për rajonin Veri Lindor, ndërsa prej muajit nëntor 2016 është koordinatori PS-s për bashkitë Mat dhe Klos. Në zgjedhjet e viteve 2019 dhe 2033, komandanti i grupit të zjarrit të Gardës së PD-s Agron Malaj u kandidua nga PS për kryetar bashkie në Mat, detyrë të cilën e la 72 orë më parë, sepse Babloku e ka futur në listën për deputet të qarkut Dibër. Sipas ritualit prej hipokriti që Edi Rama bën çdo 21 janare, dhe gardisti Agron Malaj, që do jetë deputet i PS-s, do çojë karafilat e vendet ku ai bashkë me kolegët gardist vran 4 protestues dhe duhet mbaj për krahu familjarët e viktimave, duke u premtuar se autorët dhe urdhëruesit do dënohen. Lidhur me potencialin e tij intelektual, Agron Malaj do jetë një ndër deputetët e elitës së parlamentit, mbasi përveç shkollës si ushtarak ka edhe diplom master shkencor për marrëdhënie ndërkombëtare, marrë në vitin 2010 te Universiteti UFO, ka diplom për jurist nga Universiteti Iliria, marrë 8 muaj pas ngjarjes së 21 janarit 2011, ka gradën doktor në fushën e sigurisë ndërkombëtare, marrë te Universiteti Ndërkombëtar i Strugës dhe ka qenë lektor në disa shtete për luftën kundër krimit të organizuar. I agron si gjaku i ri i PS-s për parlamentin e ri, ta shijosh mandatin e deputetit, por ndaj Bablokut ka reaguar Xhaxhai Alex Nikës, sepse është shokuar nga tallja që i bën familjeve të 4 viktimave me kandidimin tënd si ish komandanti i grupit të zjarrit që qelloi mbi ta.